Zoti Hajrullahu, në fakt ju folët, thatë që jeni pak të paqartë, në fakt edhe ne jemi të paqartë ende dhe vazhdojmë të jemi për shumë procese zgjedhore në Shqipëri, që brenda 24 orve, jo, por me sa duket edhe brenda 28 orve, nuk do të kemi të shpalur rezultatin përfundimtar të fituesit të këtyre zgjedhjeve. Të paktën nuk po ndodh, nuk po ndjekim shembullin e Kosovës, të paktën në zgjedhjet e fundit. Pra, vetëm edhe njëherë të qartësoj, do më interesimi në Kosovë për këto zgjedhje në Shqipëri është shumë i madh. Ne po e shohim edhe sot në telegrafi.com, në median ku unë punoj, që lajmet që ne publikojmë në kohë reale janë do lajmet më të lexuara. Pra, ka një interesim të shtuar në Kosovë sa i përket zgjedhjeve në Shqipëri dhe besoj që kjo është e mira. E dyta është e paqartë për publikun në Kosovë. Edhe sot diskutimi mes meç ishte se kush ka fituar në Shqipëri. Do më thonë, ne ende e kemi të paqartë në bazë të atyre publikimeve, edhe që dolen dje nga sondazhet dhe exit pollet, po në anën tjetër edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Shqipëri, që nuk kemi rezultatet ende të para preliminare, gjithë e kundër të ndodhë në Kosovë. Ne kemi shpejt këto rezultate, edhe ato shpesher nuk në Shqipëri, si mendoni? Unë mendoj që është sistemi zgjedhor, mënyra sistemi zgjedhor të nuk e di se si funksionon. Në Kosovë ne kemi kritikuar me vite të tëra pse nuk publikohen në kohë reale, sepse ishte një çështje teknike, një lloj serveri që ishte problematik në Kosovë, ndërkohë që kjo është rregulluar në këto zgjedhjet e fundit kur kishim tash zgjedhjet parlamentare dhe ne patëm rezultatet, le të themi ashtu, në kohë reale. Dhe ajo paka shumë e qartësoj situatën dhe i ullë tensionet. Vonesat e tila për mua në Shqipëri janë të pa justifikueshme në kuptimin që kjo tashmë ngrit tensione. Se cila parti po e shpallë vetën fitues, ne e pam edhe zonjën Grita e cila sa po tha se ne fituam, ashtu thonë kandidatët e Partisë Socialiste, ashtu thonë Partia Socialiste, ashtu thonë kandidatët e Partisë Demokratike, gjithashtu LSI-a. Pra kjo krijon tashmë një tension edhe më të madh të panevojshëm te publiku, sepse pritjet janë të mëdha dhe njerëzit mendojnë që i beson secili blok që e shpreh atë se ka fituar, mendon se ka fituar, po realisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është ai që vendos në fond se kush është fitues real. Pa dyshim. Zoti Hajrullahu, ndalemi pak edhe tek vota e Albin Kurtit, kryeministrit të Kosovës, i cili një ditë më parë ka ushtruar dhe ai të drejtën e votës në Shqipëri si qytetar edhe i Shqipërisë. Në fakt është kritikuar ky veprim i Zotit Kurti edhe nga përfaqësuesja e Kosovës në Parlamentin Evropian Viola von Kramon, e po ashtu edhe nga vetë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić si një ndërhyrje brenda Shqipërisë. Ju si do ta komentonit? Mendoj që janë dy aspekte. Para, Zoti Kurti është kritikuar sot. Ne kemi një seancë të kuvendit Kosovës sot ku po diskutohet për çështjen e pandemisë në Kosovë dhe menaxhimin me COVID, mungesën e vaksina. Dhe Zoti Kurti mori kritikat më të ashmëra nga partitë opozitare, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, pikrisht për këtë çështje që Zotri Kurti gjeti kohë, shkoi të votoj, ata thanë kështu, shkoi të votoj për Bojkena Bazën në Shqipëri, por nuk gjeti kohë të vente në raportim në kohën kur në kuvend po diskutohet çështja e aspektit të pandemisë. Dhe kjo me të drejtë u adresua shumë në publikun e Kosovës, por mos harrojmë, nuk ishte vetëm Zotri Kurti ai i cili erdhi për të votuar, atje ishin edhe zyrtarë të Partisë Demokratike, kishte edhe gazetar, kishte edhe opinionist, dhe kjo interpretua në mënyra të ndryshme, në Kosovë, se çfarë kërkojnë kosovarët, shqiptarët të Kosovës në zgjedhjet e Shqipërisë, ku nuk paguajnë taks, nuk paguajnë asnjë shërbim, qoftë mbeturinave dhe ujit. Tash kjo është pak problematike, pasaportat i kanë të shtetit shqiptar. Po, në fakt, Zoti Kurti gjeti kohën për të ardhur në Shqipëri edhe në kohën e fushatës, edhe kjo vazhdimisht, edhe kjo u kritikua, se Zoti Kurti nuk po angazhohet në problemet e brendshme të Kosovës, ndërka i gjen kohë për të bërë fushatë në Shqipëri. Absolutisht, do më thëmë, po që se në Kosovë ne do të kishim vaksina
të mjaftueshme, po që se zhvillimi ekonomik në çështjet e rimëkëmbjes ekonomike do të ishte në nivel shumë të mirë, një vizitë e tilla, po një pjesëmarrje e tij e zotit Kurti nuk do të kritikoje atë shumë për faktin që gjithçka është në rregull në Kosovë, po derisa në Kosovë ne kemi probleme kaq të mëdha të momentit, qoftë mungesa e vaksinës, atëherë me të drejtë u kritikua për mënyrën jo pse ai shkoi me votu në Shqipëri, sepse këto është një dallim, nuk i pengon askujt zotit Kurti që po shkon me votu në Shqipëri, për faktin që ai është kryeministër dhe në kohën kur ne kemi mungesë të vaksinave në Kosovë, gjen kohë për të shkuar për votuar. Pra, këtu është ai dallimi. Ndërsa sa i përket çështjes së ndërhyrjes së jashtme, unë mendoj që kjo është një paralele e gabueshme, krahasimi me zotrin Vučić edhe me Aleksandar Vučić, presidentin e Serbisë, që bën ndërhyrje të drejtë për drejta në kuptimin e kontrollit të deputetëve të listës serbe, është dallim, sepse Albin Kurti është shqiptar, nuk është serb, po voton në shtetin shqiptar, shteti shqiptar ja ka dhënë pasaportën, edhe si çdo qytetari i Republikës së Kosovës ai dhe kryetari i komunës së Drenasit Ramiz Ladrovci, e deputet të Aleancës për Armërinë e Kosovës, e shumë të tjerë kanë votuar si qytetar me të drejtë vote. Pra këto nuk dallimi është i gabueshëm dhe paralelja për të vendosur një barazgjeshëm mes asaj se po ndërhyjn sikurse Aleksandar Vučić është i gabueshëm, sepse Aleksandar Vučić është president i Serbisë, ndërsa Albin Kurti është shqiptar i Kosovës. Ka patur ndonjë reagim nga ana e vetëvendosjes lidhur me këto kritika në distancë? Jo, ajo se çfarë po ndodh sot në kuvendin e Kosovës, është një diskutim i thirrur nga Partia Demokratike e Kosovës sa i përket menaxhimit të pandemisë, mungesës së vaksinave. Dhe aty zoti Kurti dhe kabineti qeveritar dhe ministrat e tij, të cilët ishin në Shqipëri gjatë kësaj të dielli, morën kritikat më të ashpra sa i përket mungesës së tyre në kuvend. Pra u tha që me të drejtë ju nuk keni anë kuvend ku po diskutohet për pandemin, për COVID-19, por keni gjetë kohë për me shku me votu në Shqipëri. Sa i përket deklaratave të antarëve kabinetit qeveritar televizit vetëvendosje, nuk kemi një reagim ende sa i përket kësaj teme, po besoj që zoti Kurti sot do të pyetet edhe do të ketë mundësi të flasë në kuvend sa i përket këtyre kritikave që kanë ardhur së fundi. Mund të ketë një reagim nga i zoti Hajrullau. Ju falenderoj për intervistën e drejtë për drejtë nga Prishtina për Euronews Albania. Faleminderit, një ditë mirë. Gjithashtu edhe për ju.